Mon afiol, mon afiol e mora varkun, mora çarkun me durgon. Me durgon bash legendarit ti këndon. Sharit ti këndoj. Darsa vjez, darsa vjez e shepre kazin dhe reqakun. Darsa vjez, darsa vjez e shetrenicen. Darsa vjez, darsa vjez e mitrovicen. Darsa vjez. Gjoha dhe gjoha pëthojnë zoshtë e malit dhe bilibilat. Gjoha dhe i pëthojnë lullet i tranda filat. Gjoha dhe i pëthojnë knojnë konge to me trimave. Gjoha dhe gjohu shpejt, gjohu shpejt, mos rrit e varri, thot në një lokja, gjohë se mjaft. I ta platit i balin e toka, gjohë se ty, i të kërkone të në Kosova, ty jate. Bek djali, përshëndetje. Përshëndetje edhe ju. Si je? Mirë falendit. Që shpe kala? Mirë, mirë. Ke pak nalë të bunkire, a? Po, isha pak, mirë. Që shumë djeve? Shumë mirë dhe shumë krenarë. Shku së ndëruar, jemi me Bekim Hotin nga Malesheva. Një njeri që nga pamja fizike, i ngjasën bukur shumë komandantit tonë legendar Adem Jashar. Kemi arë sëtë në prekazë, që të shohmi për kazin, të marmi pak energji patriotike dhe të bashkëbisedojmë si dy bashkëluftetarë. Beka ka qenë edhe ushtari tri luftave të ushtrisë tonë, të lavdishme, natë të 8, natë të 9 dhe 2000. Unë e veqit pares, që Bek ndihem i privilegjumë që bëjë intervjistë për juhën. Faleminderit intervjuar bashkëluftetarë. Po vazhdojmë edhe për jetëm edhe për bëjmë bisi. Okay. Bek, kove të fundit ke marrë një pamje interesante, po thamë interesante për arsye se nga pamja ngjasën shumë në komandantin legendar Adem Jashari, nga si po ndihesh, si e ndin veten këtë pamje? E ndi veten shumë krenar, të drejtën kjo është një nga ëndrat e mia këtij besimi. Si ide kështu më kalin në vitin 2001, kur kam qenë në luftën shlejmëtore në Macedoni. Ta. Në atë ku pak i kam rrit flakë të mikrën, po jurë në këtë masë. Një këtë masë. Sa janë tani. Dhe prej atëherit, gjithmonë e kom pasë memorien time që të paktin t'i ngjasoj komandantin legendar Adem Jashari. Shumë mirë, Bek, po kështu, që shë presin njerëzit? Me të farë synit të shumë? A e presin mirë, a të thojnë fjallë miradije, fjallë avdata, po që shë presin pak kështu në pikat shkurtër? Edhe kjo pjesë të ndrethen në bënë përshqybje, sepse po e presin shumë mirë njerëzit në veçanti rinia. Kjo po përshqybje që rinia po e vlerëson lartë kontributin e njerëzve që ka ndonë kontribut për shërimin e tukë avdurna. Dhe sa është shkajnë Prishtinë, edhe kthehem për ndonjë punë, nuk kthehem pa i bëu 2-3 foto të jenë tani me ty. Shumë mirë. Edhe kjo mbakrenor, edhe shumë pozitive. Sipas mendimit. Po, është shumë pozitive, është vërtet sepse neve kemi nevojë me ngjall pamjen e komandantit tonë legjendar. Përpas foto, a ke marrë ndonjë në lavdat prej njerëzve, ke marrë telefonata? Që është të presin shëqnia i bashkëluftetartë? Po, edhe gjatë në e me shëqri që rridëmo, edhe shokët e luftës e
shokshën përgjësi edhe mest, më thoi që me komentuin komitet njerët që për enjoy figura se komandon për Lizendor, edhe me shori. Në fakt, kjo edhe ka qenë edhe qëllimi em, që e kom morë këtë formë. Me të vërtet është e madhe kjo, po më dhe jashtë ndjenë me pa përshkrushme me për enjoy komandon për Lizendor, dhe nga fizikusi po flasim se për nga veprat ne jemi shumë të vështirë. Larg atyne, po edhe nuk do të hym natë punë as të komentojmë për atë punë. Kështu çu shë për jetën jetën tash si i shushtar i tri lufta. Çka bën Bika? Në një ditë zakonshme. Në fakt kështu si luftëtor të lirisë, jo vetëm po shumica prej luftëtorëve thonë nuk jemi trajtuar as mirë sa kemi me muhu. Mirë po, gjithmonë e thamë si gjenerat që ne ka taku, edhe kemi posë fatin. Po. Me ka pjese luthës lavdeshme, të ushtrisë lindore të pasurës, jemi të gashëm për çdo sakrificë. Gjithë. Për padrejtësi e për gjitha. Kjo pjese unë jam e komorë si mision timin personal, me një gjasu figurës komandantin Lizendor, si që thodhë t'i porës, e ka një rëndësi dhe çanë, sepse përveç që kontributit të në që kemi dhona si bashkëluftetor, na kemë si mision që deri në frimin e fundit me i kultivu të lera, me pasqyru të rinia, në formë që ata me pas në memurën e tyne që deri të këto ditë lirije, nuk ka qenë e letë marë. Jo. Jenë sakrifiku shumë dëshmorë, shumë Shqiptar janë vrarë, martirë, për martë e ditë të lirisë. Oshtë, po ta qefë kështu, po ta dëshirë disa fjallë për familjen e jashori. Komandantin Lizendor, edhe më jashori dhe familja e tyne, për komandantin Lizendor në gjithmonë thamë edhe në biseda me shëshri që ajo është i dërgumi Zotit për me shpëtu kumbin Shqiptar. Sakrifica e familjes jashori për momentin është e vetë një në botë, nuk është edhe një tjetër në botë. As një popull në botë se ka pas fatin me pas një Adem Jashar edhe një familje, si që është familje Jashari. Me se këtë vihu komplet familjen për me bindë popullin që banë me luftu me shko. Pa, edhe me ditë që sa e nësishme është liria dhe që shfitohet liria. Esa. Është fatë për ne që kemi pas edhe në bashkëbisedimet ndryshme, pyesin ka njëherë a që ka pushkën, të në gjithë. Më tash nuk është e vështirë me ka pushkën, ma. Ka qenë është e vështirë hera parë, se për tjera herë ma ka për mësarë dojmë. Po, është përsem që së nga vjenë aftë dhe ka pushkën, sepse tash e kemi forësën sigurisë që aja dhe të ta kapë. Edhe pse kjo pyti është e realitet që për shkak të asoj, se e përmenë më herët, po. Ndoshta për shkak të dëshprimeve të momentit, disa njerëzve, po. E bojnë këtë pyti, a që ka pushkën. Mirë po, këtë pyti me ne që zba me bo. Se kjo është e pa kontestueshme. Sa ardh është nevoja, na si bashkëluftëtor jemi ata që jemi gatshëm. Inshallah zgjë kuha. Inshallah. Inshallah. Dëshpërimi është vërtet, dëshpërimi kemi këtë si popull në përgjithësi me ato që kemi prit miru arrit, nuk është se sa arrit, nuk është krejt ze që i thojmë na. E vërtet. Po ka shumë gjëra të bardha, ka shumë sene të mira që kanë arrit, po megjithatë kanë herë nimi si ta na shkaluam. Po, në zemër gjithmonë re patriotizmi, në zemër gjithmonë. Mu nuk më hiqet kur aja krenaria, po aj dëshira e që më honë që e kom pasë mundësin, e kom pasë fatin me vani të rekontrojë për të vani. Edhe besoj që ju dhe kujtë ma shumë dëtarë të unë njënë në të një. Sigurisht. Me se jetë tëna, po jetë punu diqka? Une pas luftës, në nënë kam punu në trupat mbrojtjes të Kosovës dhe në vitin 2009, pa. Kur është bërë shpërbërja trupa mbrojtjes të Kosovës edhe strukturimi i FSK-s. Në strukturimin e FSK-s nuk kam pas fatin me këtë pjesë e FSK-s, dhe prej asaj kohe, shumicën e kohës kam qenë i papunë. Edhe ta që aktualisht jam papunë. Pra papunë? Po. Fatkeqësisht. A po dënë farë kosta kje me majtë, se dënë kjo punë me majtë dhe edhe mjekrën, edhe flakët, edhe pamjen, gëgja dhe në punë. A po ndihë shumëhon, a po ki problem, a po ki vështërsi? Osh pak vështërsi e kuptohet, në modë dënë mirë mbajtë, dënë
pastërtive, gjitha ato, po me gjithat, kur motivi ekziston, gjitha gjitha duke të letë. Mirë, në qëto moment, apo njësh, apo thull të kësha pasu që edhe një mitrolaz, që dasha, edhe më më kompletu komplet. Rëndësjef trupë, dhe. Se ne, unë personalisht, kur vim për kazë, dhe fjusha e shavetin, ma, e shashmë dvogin në këtë aspekt, po zemra më rejma ndryshë. Po farmendoj vetën këtë moment... Po me rekujtu luftën, me rekujtojnë këtë vend. Po farmendoj vetën këtë moment, na dy si bashkë luftetorë, të unë shukës me kotë armatostë. Qëfar ndjenje, qëfar... Këthem bropa, memoria dhe mëhonë në kuhën e luftës, ku kemi qenë armatostë. Ajo është pjesa ma modhe, kërënarja ma modhe jetës tonë. Fakt, edhe... Se nuk zavendësot me asë gjithit. 90% e bashkë luftetarëve tonë kanë atë... që është më tha që i mungën që s'ka pasë mësime armi a banë sëjmë një argat t'i venit, përmlej t'i venit për kazi, se jo si teritori si Kosovë. Bek ishte knatësi biseda, Bek këtë intervjisë erdhëm edhe e realizum do thëtë në këtë rrugë, për një arsye që këtë rrugë, komandante legendarë, vetë ta me aje dinë sa ka shkel kampë. Dhe në erdhëm nga bunkeri i ti, e rrugës të poshtë dhe këtira të kompleksi, që edhe të bëjmë intervjisen, edhe të bashkë ndjejmë, pa ka shumë edhe të qmallemi, të mbushmi energji pozitivë, unë thamë gjithmonë mush nga patriotizm, kënë di këtu. Në prekaz, unë e kam si loj, mi marrë mi mush bateriat e patriotizmit, kur du, kur kam nevoj, vim prekaz. Një relax patriotik. Ta. Bek ishte knatësi, edhe po të thamë, gogja më atë si më di këtë farë ndjenje, biseda me juve. Shpesoj që të kishë shëndet. Faleminderit shumë, gjithashtu e unë, edhe për mu ishte knatësi që zhvillum një intervjistë të në kompleksin memoriala dhe në Shqipëri. Po ashtu një knatësi ma modh është që po e bajnë një intervjistë me një bashkë luftetorë, që ka qenë ushtor, luftor i ushtrisë lindore të Kosovës. Faleminderit shumë. Atëherë, sikur së ndërruar, shpresoj që Bekimi ta gjej një punë pikë pari, sepse është nevojë për neve. Edhe shpresoj që dani kënaqur me këtë intervjistë me neve. Ne si dy bashkë luftetorë sot po shkojmë atje për shijojmë edhe pak kompleksin memorial. Edhe po shmallëmi me bisid për ato beteja të unë asafin pas. Parkun mora qarkun me turkom, me turkom bash legendarit ti këndoj, ti këndoj ma demja sharit ti këndoj. Darsa vjet, darsa vjet se she prekazin dhe reqakun. Darsa vjet, darsa vjet se she drenicen. Darsa vjet, darsa vjet dhe mitrovicen. Darsa vjet. Gjoha dhe, gjohë po të thojnë, zoshtë e malit dhe bilibilat. Gjoha dhe, i po të thojnë lullet i tranda filat. Gjoha dhe, i po të knojnë konge të vetrimave. Gjoha dhe, gjohë shvejt, gjohë shvejt, mos rrit e varri, thot në një lokja, gjohë se mjaft, i ta platit i balin e toka, gjohë se ty, i të kërkone të në Kosova, ty adem.